Mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët në emisionin më nona që ka Tirana. Parashikimi i motit për sot dhe dje, se unë e kam gojën mjoltë, s'është e nevojshme t'ju zej be. A ju thash javën që shkoi vëlla që do bi temperaturat? Ha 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 ju. A ju thash që do bi shi? Ha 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 ju. A e doni motin për sot? Ha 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 s'du. Nëse bëj shakalla se do ja them. Edhe këtë javë pritet që moti të jetë i njëjtë me temperatura të ulta, por me variacione të ndryshme moti. Për shembull, në Tiranë moti do jetë shi shi re, re re shi. Në Durrës moti do jetë shi shi re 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 shi shi. Në Shkodër do jetë re shi shi re shi shi re, kurse në Vlorë moti do jetë shi shi re shi shi re. Hu hu a shi shi re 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 shi shi. Po? Si? Ta boj dhe jere. Po, i ka vlla, qa është kjo dhe jere, vlla, 60 vjeç burr, bëhe moti dhe jere. Unë kur isha 30 vjeç, thotë gruaja bëhe dhe jere. Që vlla e le punë fare. I ka vlla e le punë fare, ko cika ke Mediaseti kur më kërkun, rri merrem unë me këto, ku e kam këtë? O Isuf, çfarë ke mo Isuf? Po si qa ko mo salsaro tash, që kuj mua bet shumë. O Isuf, po nuk jam Salsano mo, jam Eneda. Oh? Po. E, pra, se thash unë shne Salsano të eci femër. Shiko, mos u revolto, se në fund fundit ti nuk e kishe parë radhën skaletë dhe prandaj ndodhi, kupton? Mirë më, mu snajperin gjetëm me pas skaletën ju e? Po unë javës që shkoj prisja ke rrotullame që të rrotulloj dilja në sken, kur thot Luzja, o Isuf, kë po pret në banjë ti e? Qef të edhe... Ore se s'të pyeta, pse i ke paketuar ti valixhet? Po e lë punën, po E, ikën? la shumë punën, ika, marro e mua Pse bet. kështu? Po, s'punoj unë me strese, me mashtrusa në punë, dhe Mashtrusa? Po, edhe. S'ka mashtruesa këtu, çfarë mashtruesash? Ja, i kolegu jot. Kolegu im? E. Salsano? Po, Po jo, mu s'ka mundësi. kështu thoja edhe unë. Po, Nese, s'ka rëndësi, ika, unë marrova. Prit njerë, prit, prit. Qa? Prit njerë. Di në gjë konkretisht për shembull ti? Ë? Çfarë ka thënë ai tamam? Nuk ka njeri, jo, nuk na dëgjon njeri fare. Po kot bëj thonë se s'shoh gjë, po. A di çka ka thënë për ty ai? e? Ha, ato po pres. Ka thënë Eneda stono si derr. Stonoj si derrun, a? Po mos si derr si gic, po stono. Kur stonoj unë si derr, imagjinoj si stonon ai. Ore, ai stono si maune e parkume edhe. Po hajde Unë do musha menin ati. Do thoja si gomar, për shembull, a? Edhe si gomar. Edhe si gomar. Fiks, fiks, njëshje, e ke gjetë, fiks. Po tjetër, ka thënë gjë tjetër? Po edhe ka thonë që ti jep lek që të shkosh në për koncerte, a kupton? Edhe Unë jap lek që të shkojmë në për koncerte. Po, valla. Po ti e dëgjove telefonin më përpara apo jo? Jo. Mua më marrin telefon për më dhënë lek. Oh? Ç'është kjo fjalë? Më Jo, vjen më mirë keq. e keti, se edhe unë dhash 10.000 euro me rregullu shikimin, po Edhe duket fakt që e ke rregulluar. E, deri Nuk në kanë çerek- shkuar kot. Deri në çerek finale shkova, nuk shkova dot. E, po më e ronda që ka thonë, Nuk është, jo. më e ronda ka thonë që Eneda më përplasi i note makinën, tha, dhe hiku pa e qa kokën fare. Ashtu ka thënë, ë? E tha këtë, po. Është gënjeshtër e madhe me bisht. Ore, e tha, unë më falë, se e tha për Erandin, nuk e tha për... Tani mos na fut nga tres tani. E tha për më vjen Erandin, keq. po që dhe bella. Po ti Isuf, i beson të gjitha këto që ka thënë ai për mua? Po qa thumi Eneda, jenë të rezitje, qa e omo lëlla? E pra mirë, faleminderit, shumë faleminderit. I besoj që ç'ke me te. O Eneda, o Isuf, s'ke mbaruar ti akoma? Nga unë Isuf Metalla, natë e mirë rujt Zoti inshallah.